trinë të deruar, sa po foli varmisi i sistemit elektroenergjetik shqiptar, këtu sot. Përveç se nuk qeshim dot se është për të qarë, dua t'i rendis këtu disa fakte që janë të pakundërshtueshme mbi atë se çfarë ai personalisht dhe qeveria që ai ka drejtuar i bëri sistemit elektroenergjetik shqiptar. Nuk po e nis nga fillimi i viteve 90, se ndoshta atëherë nuk dinin e nuk donin, por gjithë ajo stihi popullore populiste mbi energjia elektrike do jepet falas në periferi e kudo tjetër, rënoi bazat komerciale dhe tregtare të sistemit elektroenergjetik shqiptar dhe u deshën shumë vite që ato të ringrieshin. Po nuk po e nis aty, se siç e thash nuk dinte atëherë. Po e nis atëherë kur dinte mirë se çfarë bënte. E mbani mend privatizimin politiko-korruptivo-folklorik të operatorit shpërndarjes së energjisë elektrike me tamtame të mëdha në 2010-ën. Dhe ky operacion korruptiv që është dhe sot në hetim në SPAK për shkak të një raporti të një komisioni hetimor në këtë kuvend la plagë të rënda dhe ende të pashëruara në sistem, të pashëruara plotësisht. Nuk dua t'i hy fare fakteve me ato letmeret SPAK-u për dorzanin e për kush i kishte dalë për zot privatizimit, e kush ishte sekser e kush ishte ndërmjetës. Këto nuk më takojnë mua, i takojnë prokurorisë, por fakti është që në 2012-ën, në fillim të 2013-ës, po ky kryeministër i bënte thirrje atëherë kompanisë ÇEZ, ju lutem na hapni dritat dhe na çlironi ujësjellësat, sepse duke humbur sovranitetin mbi këtë sistem, kompania mbriti deri aty sa fiku dhe dritat në ujësjellësat tan. Ja këta jeni ju, dhe këtë fuqi e këtë kontroll kishit ju mbi sistemin elektroenergjetik shqiptar në momentin që e dorzuat për arsye që të gjithë shqiptarët i din. Tani kalojmë te dyta, 2011-2013. U firmos projekti kalimit të gasjellësit të TAP. Shumë bukur, në rregull. Qeveria juaj për arsye ende të pa kuptuara vendosi për demontimin dhe shitjen për skrap të termocentralit të Fierit. Nuk dha arsye publike, edhe pse TAP i kalonte te këmbët. E shiti për skrap. Dhe po të bësh llogarin sot të asaj që do na sillte termocentrali Teci i Fierit, llogari do ishin pak më ndryshe me importin edhe me prodhimin vendas. Po vijojmë me bëmat e tjera. Po zvoglimin e portofolit publik të burimeve të prodhimit të energjisë elektrike, kur shitët hidrocentralet më të rëndësishme në Shqipëri që ishin pronë e kesh, i shitët. Tecin e Fierit e quat për skrap edhe e demontuat, këto i shitët, Shkopetin, Ulzin, dy Bistricat. Bistrica ishte edhe një lloj reguratori në sistem, se mund të depozitonte, po dhe ato e shitët, se smerëshit ju me këto detaje, ja dhat kompanisë për të shlyer të vëshën që i kishit borx. Po dhënja e ndërtimit të hecit ashta një dhe ashta dy, një privati, ju kujtohet kjo, ishte planifikuar shumë herët që heci i Vaudejës në kaskadën e Lumit Drin, po shti planifikohet të ndërtoj hec Bushat. Dhe do ishte në pronësit keshit, po jo s'mund kishte keshi sovranitet, nuk mund kishte keshi pronësim i këto, se duhet t'i jepnit ju, duhet t'i privatizoni si ç'bët, dhe ja ku e keni rezultatin. Dhe heci që do ndërtoj, hec Bushat, ishte për të optimizuar përdorimin e plot 3 miliard metra kub ujë që mbledh dhe përpunon kaskada e liçeneve Fiers, Koman dhe Vaudejës. Qeveria juaj, ai që foli këtu paciprisht sikur s'ka asnjë lidhje me çka ndodhur në këtë vend, është ai që këto miliarda metër kub ujë që i fali dhe ato vlerësohen sot në 8 muajt e parë të këtij viti vlerësohet rreth 26.000 ton naft e barazvlefshme.
Në 2012-ën, litari i mbetur jashtë. Ndërtimi dhe mosvënja në operim e tecit Vlorë. 130 milion euro të shpenzuara dhe të hedhura në det, thonë vlonjatët. I hodhën në det, jo gabim teknik, jo studimi ftojes, etjera, etjera, dhe nuk mbajtën përgjegjësi për këto milion euro, dhe po të ishin këto asete sot të keshit, po të ishte kytec, po të ishte teciferit e tjerë, nga logaritë që bëhen nga ekspertët jo nga ne, del që ne nuk do kishim sot nevoj për import, zero. Do mund t'i plotësonim nevojat tona. Dhe pasi e rënuat sistemin, pasi na u desh nga 2013-a e deri më sot të konsolidojmë plotësisht sistemin ton elektroenergjitik me një pun të pa lodhur dhe të pa shëmbull të ministris dhe të gjithë institucioneve të varësis, ju na flisni sot për performancën e ministrisë e toshes e tjerve. Vetëm një fakt do ju japë. Humbjet në rjetin elektrik të OSHE-s kanë ardhur duke u reduktuar çdo vit të perëndis. Dhe kanë mbritur në nivelin më të ulët historik. 9 mujori 2022, 19.9% është humbja. Nga 24.5% që ishte në 2013-ën. Për gjysëm, më shumë se për gjysëm. Dhe për herë të parë, në shtator 2022, kemi nivelin më të ulët të humbjeve historik 14.9% dhe zona si Tirana apo Fieri në nivelin 10%, pra ku jeton shumica e popullsisë. Nga arktimet, do një dëgjoni për arktimet, 38 miliard arktonit ju, 65.3 miliard arktonit sot, për të mos folur ndaj shërbimin e qytetarve, heqen e faturave a forfe, zyrat që janë shtuar, trefishuar në gjithë teritorin, nuk është sot, nuk rrihet sot në radhë për të paguar energjinë që ta kishin vënë aty, pa qenë ti prezent. Sot ka zyra shërbimi për të qenë e ka digitalizim që ka ardhur në ndihmë qytetarve. Tani, vim te ajo që përmendni shpresë që jo kriza, jo po rënoni qytetarët, jo çmimet, siç e bët në shtator 2021, kur ne paralajmëruam krizën në tregjet e energjisë, si efekt i post-pandemis, ju në korë, e me gjithë që ata, me ata që paguani në për portale, në për kanale, thoshit, ja, për krizë po flasin këta, duan të hedhin hi syve qytetarve si që kam bërë gjithmonë, mos e hani, si që bëtë për pandemin atërë, mbani mënd, jo maska, po maska, jo Ministria Shëndetësisë po exageron, jo janë më shumë të vdekur, e të tjera histori që ju i thoni, e ndryshoni sa herë për interesin tua, jo për interesin e përgjithshëm me cilën nuk keni asnjë lidhje. Kur kriza ulë këmkryq në Evropë për shkak të luftës së njeriu më të rryer sot, të civilizimit Putinit, dhe sulmet në Ukrainë u transferuan edhe sulmet në qytetet më të mëdha evropiane në gjithë botën, si shok krize, e krizë çmimesh, e inflacion, e ku çmimet e energjisë u rritën deri në 50% në vendet e BE-s, familjet shqiptare dhe biznesi i vogël nuk e ndje u rritjen e energjisë, se ne vendosëm ta subvencionojmë dhe ta mbështesim. Dhe jo pak, por 28 miliard lek të shpenzuara si mburoj për çmimin e energjisë elektrike. Dhe sot që jemi në epokën e rrezikut, jo vetëm luftës Ukrainë, por pasojat që po kanë gjithë botën, e kërcënimin nuklear, e atë që po ndodh sot në çdo parlament të vendeve të civilizuara e të Bashkimit Evropian, sot ku inflacioni i luftës po prek çdo familje, ne ende kemi vendosur që çmimi i energjisë që ka shkuar nga 52 në 400, 500 edhe në rekord 1040 çmimi për megavator, ne kemi vendosur sërisht ta mbrojmë qytetarin, ta mbrojmë biznesin e vogël duke mos rritur çmimin e energjisë. Atëherë çfarë keni ju? Dhe ç'gojë keni ju të flisni për këtë çështje? Për diversifikimin e burimeve. Pse e pengoni hidrocentralin e Skavicës, investim amerikan
dhe që do jetë pa tjetër hidrocentrali i 4 shtetror dhe më i madhi në Kaskadë e Drinjtë. Pse i pengoni tecin e Vlorës, portin e lundrushëm gjirin e Vlorës? Pse flisni keq për investimet amerikane? Pse mundoni të ngrini qytetarët në protest? Pse i përdorni ata si mish për topër? Këto investime që nuk do sigurojnë vetëm energjinë këtu, por do jenë një garant për sigurinë. Porti i lundrushëm, i lëngut, amerikan, i gazit, të lëngshëm, këtu është një garanci, një garanci më shumë që Shqipëria të kthehet në një faktor, sigurie dhe stabiliteti, në rajon po e popo dhe në Evropë. Tani për këto nuk keni gojë të flisni dhe nuk mund flisni, sidomos ju që keni shumë mëkate për të larë për sistemin elektroenergjetik shqiptar dhe shumë mëkate korrupsioni të cilat e kanë rënuar të sistem. Faleminderit. Fjala për zotin Petrit Vasili, 8 minuta në dispozicion, përgatitet zoti Gledis Çeliku. Zonjë pa filluar mirë 10 minuta për cilat është biseduar dhe ndodhet në kuadrat, dhe nuk kemi pse bëjmë davat madhe për dy minuta.